Keni pa për shembull, te na ka pas plot punë që përpara veç me bo me të shku menja, për shembull, kur ai mos vet, eudhu billah, lemë me i bo atë punë. Kanë ardhë kadal kadal ato. Qyre kjo kështu, tash është kjo në tonë, e kështu, e kështu, apo, tash s'po na duket kurgjë ato. As prostitucioni, as s'po na duket kurgjë hajnia, mazi s'po na duket kurgjë dhe veprimet e shëmtume që as shtazët nuk i bojnë, të homoseksualizmeve, e ndryshmeve, apo, janë bo shumë normale se vakti, vlla, vakti pa hajke kashtën, apo. Jo, vlla, vakti s'e han as kashtën, s'kërkon, shejtani është tu na hongër neve, apo. Shejtani po t'i normalizon, normal, normal, përpara, Përpara u konë veç me ia pa grus faqet u konë kiameti dynjas, apo. Apo, kadal kadal, apo, tu e qëllu ka vesht ka pak, e ka flok ka pak, e naton ka pak, tash krejt familja e rrinë përpara e këqyrin grun 95% e lakuriq, kush s'livit pi veni e s'e ndrron kanalin se seria interesant të bërë. E kuptut? Vjen me të vogël kadal kadale. Tani e normalizon. Normale kjo punë vëlla. Qysh të vjen te besimtari ato? I thot, në fillim besimtari është xheloz. S'len me ia prek Allahun, as pejgamberin, as kërkan. Vjen me do çytje ato. Sikurse ka thënë pejgamberi sa vjen i thot, kush e ka kriju këtë dynja? Allahu. Kush ka kriju ty? Allahu. Kush ta, kush ta? E Allahu kush e krijoi? Qështu vjen ai po vesvese. Provon. Kur thush, po po sa i. Nëse thush kështu, të mor pusi, shkova ato. Vjen me qëto vesvese. Thot, shejtani apo. Po te puna zinas, neudhu billah. Sa njerëz kanë qenë ndershëm me, kanë qenë, mirë po ka pa, ka pa, ka pa, ka pa. Hajë shko gjalë, Allah. Allah tonë, Sikurse tregohet për një adhurues të njohur, adhurues i madh ka qenë prej Beni Israilëve. Tregohet për të se të kemi gati është ajo. E ka përmendur shumica e ulemave të tefsirit. Si rast, Allahu alem a është i saktë, po është rast me marr shembull ibret prej tij s'prish punë. Shkurtimisht po du me kallzu ato. Ka qenë i devotshëm, do vllazni kanë dashur me shku në udhëtim. Ka pas një motër, ku më latë motër, ka, a e dim të që ky njeri kjo është devotshëm, shumë, kjo, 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 s'kqyr jo me prek, apëton. Apo? Dhe të kthehem në apëton. Ja ka lënë motrën, ja ka lënë një supë posaçme atje, shejtani ka ardhë i ka thonë. A burra e gjynah, pa vlla, pa kërkon, që bële vetë, a hongre bukë, a ngiva, jo. Që se marrë, që se se bën muslimani këtë punë për vete. Ai tu matë, a bën më rëthon, qysh më me folë grus huje, s'bën e mana të ku matë. A i di, a përse, e që më fillim është qu, se e din që këtë është punë e kryme ta që s'bën. Po, o vlla, kjo që pluma është, që si folë ti, aty në Facebook, kush i bën të vetë asajnë, apo? Shkon në xhehnem ai, apo? Po, qështu vjen ai, qështu vjen? Ja nis njeri ka pak ka pak, nej davet, nej sen, jo mlau, jo falu, e tani nuk mirret vesh kush u mlu, kush u çplu masën e. Sahi? Kjo është me kesh, po për një me po ndodh. Wallahi që se po ndodh. Jena bo horë nëpër Facebook, apo. Na bo horë. Për davet, s'po thom me mshel derë, kush e shfrytëzon pozitivisht, kjo punë tjetër, apo. Mirë, po me qësi vesvesin e ka hongër shejtani, po me ka hongër pusin. Fali ka pak gjynah, Allah. A shpe folë ti kush i folë asaj, apo? E kështu me radhë, e kështu me radhë, dhe si ka thonë, o burri të hongër bukë e bukë ja unë, të është që e do bukë. U që e ka e pa bukë, jere, tani a u çove, a u lodhe, a flejte, a mute, e kështu me radhë, derisa neudhu billah, e ka çu te ma e keqja, apo. Kur e ka bu ma të keqen, çka me bo? Tash e marra dunjas, i ka thonë shejtani, e tash une jam qaj që të kom pru qëtu, unë jam mësusi yt, A do me du çka me bo? Myte! Vraje! Ngase kush dyshon që ti e ke vra? Kur kush? Ti je ma i besushmi këtu. I thush u konë smut, u deke konë vërrus, këtë besushmi, se ti i besushmi i. Një herë, dy herë i mushet menja. Dash me këtu faqen tonë, ftyrën tonë, bën, e vran. Edhe e vërrus. Vin vllaznia, thonë, ku e motra? Valla temperaturin atë shumë naltë ka pasë edhe vdiqët. Po në Allah Allah të nga bo telashe me vërrosë, se ata i besojnë gratë të. I besojnë. Ta është shejtani e lakta. Që shejtan e dynjas i lojnë me ishte vetë. E përdorin sa të vynë, kush duhet e gjunë. E qetë, kjo o konë shpioni jonë, e dimë në këta. E qesin, kush i duhet e gjunë. Sa i kanë gjujtë sa të fatkeqësisht apo. Sa ju ka mujtë i kanë majtë, tani i kanë gjujtë, si bërllok. S'ju ka mujtë më kërkujna hiç atë. Tash e ka lonë këtë farë, këtë pusin që e ka, e ka, e ka mashtru e ka lonë. I ka shku një të vllaznive në ondërr, i ka thonë, është tu rrejt, se në filan veni e ka bo vorrin, a kupton. E quhet nënë, të eudhu billah, s'është e mundshme. Një herë, dy herë, tri herë, vallaj, diçka ka, se s'dish. Po veç të heku, veç të heku merakun. Shkon e gjen motrën e vet të varrosur. Edhe marrin këtë njeri me, me vjerrë, se ka vra njerin, me vjerrë. Ja qesin konopin n'fyt, i thot shejtani, unë të kum pru n'qit gjendje. A do me të pshtu prej qit ujit, a kupton qështu? Vesvese. Ka thonë, pshton, thuj unë jam zoti yt, a kupton. Me vesvese me fjalë, e thot atë fjalë, hjeket karrika, des si shkijet, a kupton. Mas një adhurusit madh që ka qenë, a kupton. Ke që si, fali ka pak, s'ka gale ka pak, tash duhet, tash është vakti, e ka pru te në konop, a kupton. Andaj, duhet m'u rujt, Se këto janë rrugët e tij. Këto qëto vesvese troket me to në gjoksin tonë. Po gjetën gjoks të hapur, hin gjoks. Po nuk u përjashtu nga gjoksi, hin te zemra. Po morën pushtetin zemër, i lëviz pastaj gjymtyrët o vlla, se pi zemër lëvizën gjymtyrë.